Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Hani 10 kokra qershi esëll, do mrekulloheni me atë që i ndodh organizmit. Qershit janë padyshim super ushqimi i stinës së verës, të buta dhe plot me lëng, mund të jenë të ëmbla ose të afta, por gjithmonë do të ofrojnë një shije të mrekullueshme. Prandaj në këtë video do të flasim për përfitimet kryesore që do të merrni nga konsumi i tyre në mënyrë të rregullt, sipas ekspertëve Telt.com. Vetëm një tas prej tyre do të përbëjë rreth 90 kalori dhe është i pasur me vitaminën A dhe C. Konsumi i këtij fruti të vogël plot me shije i dhuron trupit tuaj shumë antioksidantë që ndihmojnë në uljen e kolesterolit të keq dhe të mipeshës. Krahas këtyre vlerave, ekspertët thonë se qershit ndihmojnë organizmin në shumë drejtime të tjera. Në këtë video, sipas Telt.com, do të listojmë disa nga vlerat e jashtëzakonshme që do të përfitoni nga konsumi i të paktën 10 kokra qershi çdo ditë. Ato kanë ndikim të mirë në shëndetin e kockave. Qershit janë një burim i madh i antioksidantëve dhe për këtë arsye ndihmojnë në rigjenerimin e kockave. Mjekët i lidhin me reduktimin e acidit nitrik, që është faktori kryesor në sëmundjet e artritit reumatoid dhe osteoartritit. Sipas një studimi të Universitetit të Bostonit në Amerikë, konsumi i këtij fruti ul me 35% shansin e dhimbjeve të kockave. Gjithashtu qershit parandalojnë inflamacionin e organizmit dhe problemeve të presionit të ulët ose të lartë të gjakut. Ato janë një zgjidhje shumë e mirë edhe për personat që vuajnë nga diabeti. Për të gjithë personat me diabet, qershit mund të jenë një zgjidhje e dur për të qëndruar të shëndetshëm. Si të gjitha frutat me ngjyrë të kuqe, dhe qershit ndihmojnë në rregullimin e sheqerit në gjak. Antioksidana, sipas mjekëve, arrit me 50% prodhimin e nivelit të insulinës në trup, duke ndihmuar kështu në rregullimin e sheqerit në gjak. Qershit do të ndihmojnë në shëndetin e zemrës. Qershit e afta ndihmojnë në përmirësimin dhe parandalimin e problemeve kardiovaskulare. Nëse i konsumoni vazhdimisht, ato do të parandalojnë dhe riskun e prapjes së problemeve të atakut të zemrës. Ndihmojnë në reduktimin e yndyrnave të këqija në gjak, duke i dhuruar një trup më të shëndetshëm. Një dietë sa më e pasur me qershi mund të ulë rrezikun e problemeve të dëmshme. Duke qenë të pasura me fibra, ato promovojnë tretjen e mirë dhe ulin rrezikun nga problemet e zorrës së trashë. Veçanërisht qershit e afta, të cilat përmbajnë enzimat të cilat ndihmojnë trupin të rregullojë radikalet e lira. Qershit janë një ndihmës shumë i mirë edhe për shëndetin tuaj të trurit. Janë një burim i antocianinës, që do të thotë një shëndet më i mirë i memorjes. Ky frut shumë i shijshëm ndihmon trupin të përmirësojë funksionet e tij dhe të përmirësojë memorien ndër vite. Ka ndikime pozitive tek gjumi. Konsumi një tasi me qershi në mbrëmje do të përmirësojë cilësinë e gjumit. Sipas ekspertëve, qershit ndihmojnë në rregullimin e orës së brendshme të trupit dhe cikleve të gjumit të njerëzit. Ato janë të pasura me melatonin, një enzim që ndihmon në qetësimin e organizmit. Këshillohet të konsumoni gjithmonë qershi të freskëta ose lëngun e freskët të sapo shtrydhur të tyre, në mënyrë që të merrni përfitimet e mira shëndetësore për organizmin. Ky frut i kuq është shumë i pasur edhe me ëmbëlsues të preferuar të verës. Është një burim i pasur i zinkut, hekurit, kaliumit, manganit dhe bakrit. Kaliumi ka efekte pozitive në shëndetin e zemrës dhe komponent të rëndësishëm të qelizave dhe lëngjeve të trupit që rregullojnë punën e zemrës dhe presionin të gjakut. Ajo ka veti të mira antiinflamatore. Në sajt e efektit të fortë antiinflamator, frutat e kuqe në përgjithësi paraqiten si aleate shumë të mira kundër dhimbjeve të kyçeve. Të pasur me antioksidant, ky frut parandalon oksidimin e qelizave, që i shoqëron proceset inflamatore, kështu që rekomandohet për njerëzit që vuajnë nga dhimbjet e kyçeve dhe artriti, ose ato që kanë lëndime sportive. Përveç acideve të tyre mbrojtëse dhe sheqerit frutor, qershit stimulojnë në punën e lukthit, zorëve dhe pankreasit, dhe për këtë stimulojnë edhe tretjen. Përveç kësaj, qershit nxjerrin ujin nga trupi dhe kështu lehtësojnë sistemin e zemrës dhe qarkullimin të gjakut dhe aktivizojnë mëlçin dhe veshkat. Gjithashtu, substancat antibakteriale në qershi pengojnë formimin e shtresave në dhëmbë dhe parandalojnë problemet e mishrave të dhëmbëve. Gjithashtu, ky frut pastron veshkat nga kanalet e urinimit, sepse është një diuretik i shkëlqyer në sistemin e sekretimit të urinës.
Përveç kësaj, substancat bakteriologjike në qershi pengojnë formimin e bakterjeve në dhëmb dhe kështu mund të parandalojnë krijimin e kariesit dhe probleme të mishrave të dhëmbëve. Qershit u rekomandohen njerëzve që vuajnë nga astmat alergjike, si dhe ato që duan të kenë lëkurë të bukur, sepse qershit përshpejtojnë prodhimin e kolagjenit. Ky frut në fakt përmban antocianinet të cilat forcojnë indet lidhse dhe pengojnë formimin e rrullave duke shkatruar enzimat e dëmshme të cilat e bëjnë lëkurën më të vjetër dhe më të rrullur. Qershia është një shërues natyral për celulitin sepse mund të parandalojë krijimin e tij. Qershit përmbajnë antioksidantin melatonin i cili qetëson sistemin nervor dhe kështu ndihmon kundër neurozave, pagjumësisë dhe dhimbjeve të kokës. Melatonina në fakt ndihmon në ruajtjen e bioritmit tuaj stabil dhe të saktë. Gjithashtu shkencëtarët nga Universiteti i Luizianës kanë zbuluar se lëngu natyral i qershive ndikon tek gjumi. Ulëntimi i tyre ka treguar se të anketuarit kanë fjetur mesatarisht 85 minuta më gjatë, pasi që për 2 javë çdo ditë kanë pirë 2 gota me lëng qershie. Qershit kanë shumë më pak yndyrë dhe kalori, dhe gjithashtu, në 100 gram në qershi do të gjeni 63 kalori dhe janë një ushqim i shkëlqyer nëse jeni në dietë. Për shkak të përqindjes së lartë të ujit dhe kalorive të pakta, qershit ndihmojnë në humbjen e peshës. Falë fibrës dhe pektinës, këto fruta krijojnë ndjenjën e ngopjes. Ashtu si shumica e frutave, qershit kanë shumë kalium kurse kanë pak natrium, gjë që ndihmon në largimin e ujit nga trupi. Ulëntimet e Universitetit të Michiganit thonë se antocianinat e qershit të errta mund të zvogëlojë sasinë e yndyrës së barku dhe të ulë nivelin e kolesterolit dhe sheqerit në gjak. Andaj ky frut mund të jetë pjesë e pandarë në shëndetin tuaj. Qershit paraqiten si një aleate shumë e mirë edhe në lehtësimin e dhimbjeve të artritit. Për të gjithë ata që vuajnë nga artriti, ju do të lehtësoni dhimbjet nëse në dietën tuaj shtoni dhe qershi. Acidi urinar është ai që shkakton dhimbje dhe sipas një studimi 2 gota qershi reduktojnë deri në 15% acidin urinar. Qershit gjithashtu ndihmojnë edhe në inflamacion duke ulur sasinë e proteinave. Qershit ju ndihmojnë të keni një gjumë më cilësor. Përveç çajit të kamomilit, nuk ju ndihmon që të flini gjumë, por duhet të pini edhe lëngun e qershive. Qershit përmbajnë një hormon që ju përmirëson gjumin. Pini pak lëng qershie para se të flini, jo vetëm që do t'ju zerë gjumi, por do të ndjeni edhe më të qetë. Qershit do të përmirësojnë edhe qarkullimin e gjakut. Qershit janë një burim i shkëlqyer i kaliumit i cili ndihmon në uljen e presionit të gjakut duke hequr qafe natriumin e tepër në trup. Ngrënia e qershive ndihmon në balancën e kaliumit dhe të natriumit dhe mund të parandalojë edhe hipertensionin që të ndodh. Të hani qershi mund të ndihmojë gjithashtu në humbjen e peshës. Një filxhan me qershi ka më pak se 100 kalori. Gjithashtu qershit kanë më shumë se vitamina B, siç janë tiaminat, riboflavinat, vitaminat B6. Këto vitamina janë thelbësore për metabolizmin, si dhe për të kthyer lëndët ushqyese në energji. Andaj, ekspertët këshillojnë konsumin e tyre. Qershit janë një aleat i mirë edhe në forcimin e kujtesës suaj. Mos i ndani qershit këtë sezon sepse shërbejnë edhe për të forcuar kujtesën. Kjo ndodh për shkak të një komponenti që gjendet te kokrat e ëmbla, e njohur si antocianin. Shkencëtarët kanë provuar se ky përbërës është i mirë për trurin. Përveç forcimit të kujtesës, qershia ndihmon edhe në parandalimin e humbjes së saj. Melatonina gjithashtu vepron si një agent kundër plakjes dhe ndihmon në ngadalësimin e procesit të plakjes. Kjo do të thotë se njerëzit që hanë qershi mund të duken më të rinj për një periudhë më të gjatë se ata që nuk e bëjnë diçka të tillë. Qershit do të rrisin cilësinë e gjumit. Ata që konsumojnë më shumë qershi kanë më shumë shanse të bëjnë një gjumë më të thellë. Kjo për shkak se qershia përmban një hormon të njohur si melatonin. Melatonina është e njohur për rregullimin e cikleve të gjumit. Për një gjumë më të mirë, më të relaksuar dhe më të kënaqshëm, është këshillueshëm konsumi i qershive, të cilat do të sjellin gjithashtu rezultate mjaft të mira ushqyese në dietën tuaj të përgjithshme. Vëmendje. Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mundësojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like.
dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.